William Sidis zotëronte aftësi të jashtëzakonshme në matematikë dhe gju. Ai ishte një gjeni që fliste 25 të tilla dhe dialekte. Jeta e tij mund të ishte edhe më e mirë, por ai nuk u rrit si fëmijët e tjerë, pavarësisht se për botën mbetet një sensacion dhe besohet që ka qenë njeriu më i zgjuar në histori. Teksa Albert Einstein kishte një koeficient inteligjence për 160, Isaac Newton 190 dhe Mark Zuckerberg 152, William Sidis arrinte nga 250 deri në 300. Ai fliste rrjedhshëm gjuhë të ndryshme përpara se të mbushte 2 vjeç dhe në moshën 8 vjeçare mund të lexonte mbi 50 gjuhë, duke përfshirë ato të lashta dhe ato të zhdukura. Kur ishte vetëm 16 vjeç, Sidis u diplomua për matematikë në Harvard dhe mori diplomën në master për psikologji në moshën 18 vjeçare. Pas përfundimit të kolegjit, ai shkroi disa libra për tema që variojnë nga matematika dhe shkencat e deri te politika dhe filozofia. Por njeriu që mund të kishte transformuar botën ishte viktimë e ambicieve të prindërve të tij, sensacionalizmit mediatik dhe rrethanave politike. Gjithçka që ai donte ishte të rrinte vetëm, por ishte tepër inteligjent për ta kaluar jetën në paqe. Pavarësisht arritjeve dhe inteligjencës së tij, Sidis luftoi me problemet e shëndetit mendor dhe më vonë u diagnostikua me skizofreni. Ai e kaloi shumicën e jetës në institucione larg syrit të publikut. Deri më sot, trashëgimia e Sidis vazhdon të frymëzojë dhe intrigojë njerëzit.